Malakastra është bashkia më problematike për sa i përket vend grumbullimit të mbetjeve urbane. Këtu ndodhemi në fushën e mbetjeve, ku depozitohen mbetje urbane jo vetëm të qytetit të Malakastrës, por edhe të njësive administrative. Prej vitesh me radhë, këtu nuk është marrë asnjë mas, qoftë për heqjen e tyre apo edhe për rrethimin, duke i bërë ato lehtësisht aksesueshme. Problematik në këtë fush, mbeten edhe zjarret, çka e rrisin edhe më tepër nivelin e ndotjes. Sipas informacioneve të marra nga Bashkia e Malakastrës, pamundësia ekonomike është një nga arsyet kryesore që këto mbetje urbane ende nuk janë larguar që këtu. Sipas burimeve, distanca e largët ndërmjet fushës së mbetjeve urbane në Malakastër dhe inceneratorit në Veri kanë bërë që këto mbetje urbane të vazhdojnë të qëndrojnë të depozituara vetëm 5 km larg qytetit të Ballçit. Në një kohë kur bashkitë e tjera si Fieri, Patosi apo Roskoveci vazhdojnë të çojnë mbetjet drejt inceneratorit në fshatin Veri, duket që Bashkia e Malakastrës ende nuk ka nisur asnjë kamion drejt vend grumbullimit pranë inceneratorit.